kur piqesh edhe me shoqëri të keqe, ka të bëj shumë se ai dëgjonte ata. Se doshin si të përfitonin nga unë. Donin shoqëria. Unë bëja si gjë me të vogël, pa bukë që ndroja në shtëpi dhe nuk bëja si hap që s'duhesh më bërë. Do të thonë shoqëria e burrit, do të thonë ju ngacmon të hidhin fjalë kundrejt jush. Po. Shumë fjalë dhe shumë gjëra të këqija që ai ti besonte. Nga kjo lindi problemi akoma më i madh. Më i madhi pastaj që ishte një ditë në shtëpi, pa punë. Fëmijët unë i çoja në kopësht, ka qenë ditë shtunë. Kanë qenë shtëpi fëmijët. Çuni i thot, o babi, do na blesh patetina, do na blesh gjëra se gjithmonë i blente ndonjëherë kur ishin në shtëpi. Ky do mblesh rahat fati morha. Edhe e ka pastaj çunin me dorë këtu të koka mbrapa edhe e rrëzon. Po ai ka qafën keq edhe çunin nxehet. Ky ikë nga shtëpia. E le fëmin aty, e kap çunin, i hedh ujë, luj. E sikur erdhi çik në vete, ka marr dhe vajzën, kam ikë në spital. Edhe që nga ajo atëhera pastaj kam thënë që unë do largohem. Unë me ty nuk çoj jetë më.